Këto janë pasojat e reshjeve të forta të shiut dhe të breshrit në zonën e Devollit. Mundi dhe shpenzimet e fermerve tashmë janë hedhur në tokë, ndërsa dëmi financiar si pas tyre llogaritet në miliona lek. Të gjitha gjëra çdo gjë që kanë mbjell janë shkatruar. Pyperke, domate, 3 dylum domate, 8 dylum pyperke, të gjitha janë të mbaruara. Është 20 milion para. 20 milion. Specialisti i bujqësisë në bashkinë Devoll, Maxi Hoxha, u shpreh se parcelat me moll janë shkatruar plotësisht, kryesisht në zonën rreth Moravës. Kultura më prekur është molla, që janë dëmet më të mëdha. Shumica e frutave kanë humbur vlerën tregtare, sidomos pjesët që janë rreth Moravës. Frutat e prekura nga breshi u mbasën vlerën tregtare, qoftë edhe me ngoditje. Pavarësisht se këtu kanë, unë i numërova që parë, 20-25 goditje për një kokir. Që ato janë vetëm për lëng. Për konsum më nuk bëjnë. Zona e Devollit njihet për sipërfaqet të mëdha të mollëve, të cilat arrin në më shumë se 1100 hektar. Mollët ishin në prag të vjeljes, por tashmë do të mungojnë në treg pasi janë dëmtuar nga breshri dhe nuk rezistojnë për shumë ditë. Dëmet janë shumë të mëdha. Si në pemtari, si në perime, si në të blegtorisë, nuk e di se ç'a do bëjmë. Të janë të gjitha për tokë, janë të gjitha për të hedhur. Të dorëzuar përballë humbjes që ju ka shkaktuar stuhia, fermerët tregojnë dëmet në përserat e tyre. Dëmet e shkaktuara janë të shumta. Meleona të humbura, janë hapur fasulet, kanë rënë edhe, mistri se ka gjetur gjë, perimet na i ka dëmtuar, mollët po ashtu. Terët të mbjellat i kemi për toki, nuk u marmë asgjë. Dëmet më të mëdha si në pemtari ashtu edhe në perime janë shkaktuar në fshatrat e njësive administrative Progor dhe Hoqisht. Ende nuk ka një bilanc për dëmin e shkaktuar nga breshri, por grupet e punës së drejtorisë rajonale të bujqësisë në Korçë dhe sektori bujqësor në bashkinë e Devollit janë në teren për matjen e dëmit real.